Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glau Konjufca, njoftoi se institucionet e sigurisë të vendit kanë informacione të sakta se një grup prej qindra personash në Serbi po përgatiten për një sulm potencial në Kosovë. Ai tha se institucionet e Kosovës janë në gatishmëri të plotë për të përballur çdo provokim ose sulm të mundshëm nga Serbia, duke koordinuar veprimet me agjencitë ndërkombëtare të sigurisë në Kosovë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjithashtu shprehu shqetësimin e tij në lidhje me trajnimet e vazhdueshme në Serbi të Milan Radojičićit, i cili mori përgjegjësinë për sulmin e armatosur në veri të Kosovës në shtatorin e kaluar. Sulmi 24 shtator në Banjsk rezultoi në vdekjen e policisë të Kosovës Afrim Bunjaku dhe tre sulmuesve serb, ndërsa Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kanë bërë thirrje për rikthimin e Kosovës së Serbisë në bisedime. Takimi i fundit Albin Kurtit me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić nuk u realizua për shkak të kushteve të paraqitura nga Kurti, përfshirë dorëzimin e Radojičićit përpara drejtësisë.